Duket se presidenti Donald Trump është gati të dorëzohet dhe të jap drejtimin e shtëpisë së bardhë presidentit të zgjedhur Joe Biden. Tashmë nis dhe faza e tranzicionit presidencial. Donald Trump i hapi rrugë procesit, duke lejuar që Biden dhe ekipi i tij të kenë qasje në fonde dhe njoftime të klasifikuara. Në një postim në rritin social Twitter, Trump shkruaj se kryetari administratës të shërbimeve qeveritare, Emily Murphy, është kërcenuar e për këtë arsye për të mirën e saj dhe të vendit, i hap dritën një shile fazës së tranzicionit. Ai shkruan se ka autorizuar qoftë ekipin e Murphy, por edhe ekipin e tij që të nisin me protokollet fillestare. Administratori i administratës qeveritare, Emily Murphy, e cila është akuzuar për mbështetje ndaj Trump në një letër, nuk i referoi Biden si president i zgjedhur, por thjesht duke nënvizuar si një fitues të shpallur. Nga ana tjetër, Trump nuk ka përmendur asnjë tërheqje mbrapa dhe madje është zotuar të vazhdojë betejën e tij ligjore në përpjekjet e tij për të rizgjedhur president, sidoqoftë ndaj tij shtuar presioni nga shumë republikan për të pranuar rezultatin e zgjedhjeve. Pas disa sfidash ligjore dhe pretendimesh për manipulim votash, Trump humbe edhe Michigan. Në këtë shtet, Joe Biden u certifikua zyrtarisht fitues i zgjedhjeve të 3 nëntorit.